Më dërgonte foto foto intime. Ti të flasësh me mua e të ma tregosh burrin tënd tënd me bokse, unë i bëj një bllok ajo atë adresë tjetër. Sa më pa mua u skuq e tëra. Pse ti je ai që ke tentuar të vjedhësh bankën? Po unë jam. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme, këtu në live me mua do të jetë një 41 vjeçar korçar me emrin Valter, i cili kërkon të reagojë pasi emri i tij është përmendur përpara disa ditëve, më saktë javëve, Këtu në live me Odetën, sepse Niko Keçi, një i ri nga Bilishti, ka qenë me mua këtu në live me Odetën dhe ka kërkuar ndihmë për kujdestarinë e djalit të tij. Ai tregoi jetën bashkëshortore, tradhtinë që gruaja kreu gjatë kohës që ishin të martuar dhe mbi të gjitha një divorc të vështirë. Dhe gjatë kohës që ai po rrëfente, tregoi se një person me emrin Valter kishte tradhtuar gruaja e tij. Valteri sot kërkon të reagojë dhe të jetë pjesë këtu në live me Odetën, por për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, momentin kur Niko Keçi ka qenë me mua, dua të prezantoj një klip të shkurtër të Nikos, por dhe të ish-bashkëshortes së tij Elidona, pasi dhe ajo ka qenë këtu në live me Odetën dhe ka treguar që kishte nisur një lidhje një marrëdhënie miqësore dhe burri nuk e tradhtoi asnjëherë. Kështu që ndjekim momentin e ish çiftit kur ka qenë në kohë të ndryshme këtu në live me Odetën dhe do hap dritaren për Valterin. E këshillova atë për pjesën e familjes, sepse ai është pak naiv, ashtu siç e ke njohur dhe ti, prapë unë e desha. Nuk i thashë asnjë fjalë të keqe asgjë, dhe ndonjëherë që i them ndonjë fjalë kërkojmë falje. Domethënë na i futën thikën prapa shpine. Njeriu jeton për një fytyrë dhe për një copë nder, më kupton? Ka dashur të më acarojë, domethënë, ka dashur të më acarojë, të dal nga vetja, Që në fund të thotë ja kush është ky. U përleshëm pak aty, e sulmova unë sepse kish dalë shumë xhiro aty dhe më provokoi vetë, momenti momenti i fundit. Unë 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 e godita, unë e godita sepse njerëz jemi dhe durimi ka fund. Një grua normale mund të tradhtojë, po s'mund të ndodhin gjitha këto, të vej ka tradhtime, lloj mënyrësh, po jo në këtë formë të tillë. Unë nuk pranoj faktin të rritet djali im me një kriminel në shtëpi, thjesht. Erdhi dikush në shtëpi edhe kishte marrë foto, foto të mia në Facebook, edhe vjen në shtëpi, ai nuk ishte edhe aq mirë domethënë kështu, ishte i pirë, ishte nën efektin e drogës, siç na tha policia. Pastaj i thotë vjehrrit tim i ka marrë të marrë e djalit. Por keni komunikuar bashkë ndonjëherë me njëri-tjetrin? Po kam thënë si miq, nuk i kam thënë asnjë lloj gjëje tjetër. Po kupton, as për takim, as për kafe, për asgjë. Më më dërgoi, më shkruajti në TikTok edhe pas e kalon nga nga Facebooku. Po jo, asnjë lloj gjëje kështu të keqe, as asgjë fare. E dëgjuam edhe zonjën, edhe zotërinë, dikur të martuar, sot fatkeqësisht të ndarë, që treguan momentet që Niko tha gruaja më tradhtoi, ndërsa zonja tregoi që nuk kam pasur asnjë lidhje serioze me askënd dhe nuk e kam tradhtuar burrin tim, por me këdo që me këdo që kam shkruar në rrjete sociale i kam konsideruar si miq. Dhe një prej tyre ishte i akuzuar Valteri. Hap dritaren dhe e ftoj Valterin për të dëgjuar çfarë do thojë ditën e sotme këtu në live me Odetën. Valter përshëndetje. Ja ty po të ndiqja, nuk e di, me një grua bjonde, nuk e di për zotin. Po më ndiqje. Po, që kërkon djalin e vet kjo gruaja për zotin. E qartë, por gjithsesi ti më ke telefonuar dhe më ke dërguar dhe një mesazh në Instagram për një rast që ka qenë në live me Odetën dhe ti je prekur. Po, ke qenë, keni qenë ju live, Ka qenë babai vet edhe çuni vet. Po, bëhet fjalë për Niko Keçin, i cili ka treguar historinë me bashkëshorten e tij dhe ju ka akuzuar ju se ju keni shkuar në shtëpinë e tij dhe keni pasur një marrëdhënie me gruan e tij. Po, po, po. Unë Odeta nuk e dinja që kjo video ishte bërë. Ma tregoi një shok nga nga Franca. Më tha o Valter tha është bërë një video për ty, tha ta kanë përmend emrin, tha të kujtohet tha që ke vajtur një në baba, më tha në Bilisht po i thashë unë. Në 2024 më besoj se është. Po. Se nuk nuk i mbaj edhe datat fort mirë. Odeta është është shumë e vërtetë që unë me këtë gocën kam pasur lidhje. Ju keni pasur një lidhje, domethënë çfarë ka ndodhur mes teje dhe ish nuses së Nikos? Ndoshta u shpreha gabim Odeta, jo lidhje, po si gjithë çunat që rrinin atëherë, çuna, unë s'jam çun, jam 41 vjeç, nuk jam çun një 20 vjeç apo ta di unë. E qartë. Duke duke çatuar, duke bërë çatuar në në TikTok. Po. Edhe më del kjo më del kjo goca shiste, nuk e di, shiste kështu ça i thonë. Produkte. Punonte në po, punon produkte po. Punonte në një kompani gjermane, shiste kremra, gjëra, gjëra të Po. këtilla, nuk e di. Edhe më tha do më ndihmosh tha ti mi ti mi ekspozosh pak këto, ti mi reklamosh. Thash unë nuk s'marr vesh nga këto, i thash megjithatë se ishte fillimi që kisha hapur TikTokun. Kisha dy telefona. Edhe kjo goca tha do vish në punë, më tha mua të punosh edhe ti këtu, këtu në kon, në kjo kompani. I thash unë sa është pagesa në muaj që merr ti, thash unë. Është 50 euro, tha, thash unë po për, për 50 euro punon në muaj, thash unë, lodh trut për 50 euro. Duhet të bësh klientët për vete, agjente, ku di unë si quhen këto. Edhe i thash unë është e pamundur. Fillovi pastaj më tha mua si bëhet TikToku me lek, tha që të fitoj lek nga TikToku, tha. Pra, ti Thash po, unë po nuk e di, ti po nuk e tregon di, thash unë. I dashur Valter, ti po tregon që biseda juaj në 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 TikTok ka qenë një bisedë shoqërie, asgjë më shumë. Shoqërie në fillim. Po. Tha si bëhet si bëhet TikToku tha me lek tha kështu fiton lek nga like-et ose kështu nuk e di thash unë duhet të pyes njërën se ç'është njëra në Korçë këtu një Oriana Oriana nuk e di e kam shoqe atë e pyeta atë jo duhet të hapësh PayPal tha duhet të të hedhin Pak gifta dhe rëndësi po ka. këte Po. po edhe fillova fillova unë të hidhja gifte kupton Ta ndihmoje. Ta ndihmoja, ta ndihmoja deri në një farë vendi, unë s'kisha ndonjë ndonjë interes ai. E nese, fillovi nga TikToku, futëm në Messenger. Gjithë ditë rrinte me mua në në Messenger, më kërkonte llogari. I thesha unë pse më kërkon llogari? Jo po se kështu dua unë, jo po ku vete, jo po ku ashtu. Ishte koha behar edhe unë dilsha nga parku rinia. Pra, le të themi që nga TikToku, kur kaluat në Facebook, në Messenger, marrëdhënia ndryshoi. Nga një bisedë normale u kthye në një marrëdhënie sepse një Po, grua po. e martuar të të kërkonte llogari, do të thotë kishte diçka me ty, se është e Po, po, më pakuptimtë. kërkonte, më kërkonte llogari Odeta dhe bile i kisha videot edhe edhe voice-et i kisha, po telefonin më ka marrë policia e e e Bilishtit. Më ka sekuestruar edhe kufjot e kufjot të këtilla të vogla, kufjot të këtilla, edhe telefonin se kishte kishte foto aty. Nëse fillovi një bisedë llogarie, fillovi një bisedë ku di unë, mëse ku di unë si dy, si ku njiheshim pe vite, pe viteshe. Më theshte një qiklave për, për vjerin e vet, jam budallenj. Nuk sillen mirë me mua, me rafin. Nuk më lënë të shkoj ke baba im. Bab, babi im ka rrahur, ka rrahur burrin tim. Ata nuk më ndihmojnë as me lek, as më lënë të dal nga shtëpia, më mbyllin, më bëjnë shërbëtore, ande po këte. Unë edhe ty Valter mos të të kisha njohur, tha unë do ik, do iki, do iki, do iki nga kjo shtëpi tha. I thash më dëgjo këtu i thash. Nuk është mirë i thash unë që të bësh gjeste të, të këtilla, se ke një çun në mes i thash. Mere burrin, bizetoi, burri punonte në Selanik në kohë sezonesh, Po. nuk e di. Niko ka qenë emigrant. Po, ka qenë emigrant. Edhe po ta them Odeta bëj be në pasha Allahun, kur ka erdhur një, ai gënjen, ai unë bëj, dua të bëj një përballje me ata. Nuk ka erdhur Nikoja kur ka ndodhur kjo histori. Nikoja ka erdhur për të bërë ndihmën ekonomike Odeta. Por ma rrëfe historinë, çfarë ndodhi mes teje dhe nuses së Nikos? Ju ajo të kërkoi ndihmë, ajo thjesht të kërkoi ndihmë apo të shprehu dhe dashurinë? Se me sa po kuptoj unë, Odeta, më shprehi dhe dashurinë se je dhe femër më dërgonte foto, foto intime. Ajo të ka dërguar foto intime? Po, po. Tash unë po të them, burri i saj, si e ka ai Niko se nuk e mbaj mend emrin, ë nuk erdhi për punën që ndodhi kjo me mua. Erdhi, kjo më kishte lajmëruar mua që do vi burri. Edhe unë i thash, Kastile i thash, desha ta provokojsha, po ne të dy i thash si do bëjmë, si do flasim, as mos e çaj kokën fare, më fal për shprehjen, mos e çaj kokën fare tha se do flasim, tha. Tashi duke fjetur burri në në shtrat, edhe ti të flasësh me mua e të ma tregosh burrin tënd, tënd me bokse, Nuk është ja po normale. fle, nuk është normale, ja ku po fle ky gomari. Ja, ja guduliste këmbët. Në sy tim. E kthe, e kthente kamerën nga nga ana tjetër, ja guduliste këmbët tash. Se ça më interesonte mua kjo, një zot e di. Por ndalemi pak Valter dhe pa të vënë në siklet nëse do fol nëse do nuk mund të flasësh. Në momentin që ajo nisi të niste foto intime, të shprehu dashurinë, ti e pranove këtë dashuri, le të themi. Dëgjo, dëgjo, si çdo të rini, unë nuk, nuk është se, nuk është se i pranoja ose, ose s'i pranoja. Isha i detyruar në, në, në thonjza që ato foto do mo do, do mos do do vinin. Po pse ishe i detyruar? Nëse një marrëdhënie nuk të tërheq, qoftë mashkulli, qoftë vajza mund të largohen. Unë, po, unë i rasnja edhe bllok, se s'e kisha problem. Po, ku di unë më mbante, nuk e di se si u lidha me atë femër, se si u gjenda, se si... Sepse Nuk e di. ajo ka deklaruar që ti e ke kërcënuar nëpërmjet këtyre fotove. Jo, nuk e kam kërcënuar kurrë. Le të vijë policia, të ma lëshoj, të ma lëshoj telefonin, po ta kem kërcënuar unë unë bëj burg. Por çfarë Jam vazhdoi? gatshëm të të përgjigjem me ligjin. Çfarë ndodhi Valter? Ju sa kohë mbajtët le të themi kontakte nëpërmjet rrjeteve sociale me njëri tjetrin ku shkëmbenit mesazhe, foto, flisnit me video me njëri tjetrin, sa kohë qëndruat bashkë? Gjatë gjatë gjithë baharit Odeta. Pra le të themi 3-4 muaj. Po, para se të vinte bahari, gjatë gjithë baharit, gjithsa ika pastaj në Kosovë në Pejë, se ka motrën aty, kishte ardhur nga Gjermania, ika me prindrit. Po. Bile kam ikur, kam ikur ditën që kanë er, që kam erdhur nga fshati. Ka, kanë ikur prindrit në fillim me makinë të vogël, se nuk ta nxitën makina e vogël, kurse unë kam ikur në Tiranë, nga Tirana, kam ikur për në Pejë. Ti- Kam edhe vulat atje në pasaportë. E qartë, Se kartë ti- identiteti nuk u kam. Ti në atë kohë që flisje me me zonjën në fjalë, ku jetoje? Unë jetoja në Korçë, Odeta. Ti në Korçë, ajo në Bilisht. Po, kam, kam jetuar edhe në Gjermani, kam jetuar, kam jetuar në Greqi, Jo, kam jetuar flas- vetëm në, në vetëm në Itali s'kam jetuar kurrë. Jo, flas për kohën që flisje me me nusen e Nikos. Ke qenë në Korçë. Për, për kohën që flisja me atë isha në Korçë. U takuat ndonjëherë bashkë? Kurrë në jetën time. Ju vetëm keni folur. Veç kemi folur, edhe ai burri që ka thënë e ka prek me dorë 200%, unë atij burri do t'i themi llaf. Ka mjeko, qa janë këta mjeko ligjor, qa si quhen këto, doktorata, nuk e di. Në qoftë se unë e kam prekur me dorë, Po jo, se- nuk i vajta në fshat, nuk Jo. i vajta në fshatin. A, As se jam Valter, budalla. Valter, ajo është bërë nën dhe mjeku ligjor nuk mund të vërtetojë a ka patur marrëdhënie seksuale zonja me ty apo jo, se nuk vërtetohet kjo gjë. Po mirë pra, Tani, le, një burr- le ta vërteton ku të duan në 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 Po se kjo gjë nuk vërtetohet, është e pamundur të në vërtetohet, se ajo spitalin, në spitalin më të mirë le ta le ta Por vërtetojnë. edhe në unë do t'ja Amerikë bëj ta çosh ti, pagesat. nuk ka mjek në botë të vërtetoj, e ka tradhtuar ë, gruaja burrin apo jo, kjo gjë nuk vërtetohet. Valter, Okej. ë përpos gjithçkaje, duhet të mendosh dhe ta kthesh frikën nga vetja jote. Po pra e kthe, që edhe unë kam qenë i Një burr. martuar, kam qenë 20 21 vjeç. Ah, jeni baba. Një burr në emigrim të zbuloj që gruaja e tradhton, është e rëndë. Shumë e rëndë është e vërtet. Por ju çfarë mendonit? Ju e dini që ajo kishte një burr, kishte një djalë. Çfarë mendoje ti? Të linte burrin dhe ta vazhdonit jetën bashkë? Odeta, Odeta, unë nuk u nuk nuk desha ta menja për vete. Po për çfarë e deshe As ti? për as për nuse, as për gjë. Ja tani do ta shpjegoj. I thesha ik largohu, sqaroje me burrin, nuk janë njerëz për mua ma bënte, o Valter. Të dua ty, të dua këtë, dua të bëj me ty këtë, dua të iki me ty këtu. I thashë është e pamundur, i thashë ta bëjmë me të dy këtë, se unë nuk dua t'i futem tjetrit në hak. Shko te njeri tjetër edhe bëhe. Ose shko ke prindrit e tu, s'të trajtojnë, nuk të trajton mirë burri, shko ke prindrit e tu, pse, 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 pse në mua. Bile, biles këtë lidhje e dinë edhe prindrit e mi. Që ti. Ajo ka fo, ajo ka folur edhe me nonën time, ka folur edhe me babën tim. Po si e prezantove te nëna dhe te babai ti? E kam shoqe. Uri, unë jam kat të dytë tani, prindrit e mi janë poshtë kat të parë. Nëse s'beson, unë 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 i i i bie tashi kësaj tavanit edhe vij. Jo, nuk nuk është e nevojshme të fusim në këtë live nënën dhe babain tënd. Por çfarë ndodhi më pas? Edhe i thashë, shko bisedo me burrin, me vjehrrin, me vjehrrën. Unë i dëgjoja vetë Odeta. Ça Për kokën e atyre për kokën e atyre prindërve i dëgjoja vetë që në orën 8 të mëngjezit, që vjehrra një edhe vjehrri dy i bërtisnin që në pikë të mëngjezit. Ora 8 nuk është pikë e mëngjezit, është mëngjezi normal. Po pra mëngjes, ne nga Korça kështu e quajmë pikë e mëngjezit. I bërtisnin, jo bëna kafe kështu, jo ti nuk je për këtë, jo ti nuk di të bësh dy punë, jo vinte një një teze, ajo tezja rrinte me orë të tëra atje nuk e di një plakë. Rrinte me orë të tëra, thërrisnin, bënin, një shtëpi e shkatërruar, më kur të them e shkatërruar, e shkatërruar. Pra, ti nuk ishe fizikisht në atë shtëpi, po ti dije gjithçka ça ndodhte në atë shtëpi. Gjithçka, gjithçka, ishte 24, në 24 me mua, as me motrat e mia, as me çunin tim s'ka folur aq sa kam folur me atë. Valter, sepse një vjehrr dhe një vjehrrë, po të flas shumë hapur, që e shikon nusen nga pika e mëngjezit deri në pikën e darkës, të rri në celular, dyshon ça po bën kjo nuse. Dhe realisht ajo rrinte me ty dhe një vjehrr dhe një vjehrrë do ta ngrejë zërin, o nuse ça po bën. Kështu që në këtë pikë edhe unë jam me ata. Po po pra, edhe për djalin, për djalin e vet, le le ça thonë ata. Për djalin e vet ajo kujdeseshe. Për djalin e vet. Edhe mua më theshte, ça të bëj që kam këtë djalin e sëmurë. Edhe vërtet e ka të sëmurë. Se po të qe për mua jeta ime ka mbaruar, ka marrë fund. Ça t'i bëj që më doli ky djalë i sëmurë, edhe për këtë që është me mungesë hekuri është shumë e vërtetë. Por ti vajte në shtëpinë e saj. Ti nuk e doje, po më tregon që i kërkoje të largoheshe nga ty, të gjente një tjetër dhe jo ty, sepse ti nuk e doje për nuse. Çfarë ndodhi më pas? Odeta dëgjo këtu, atë ditë kam qenë me kunatin tim nga Kosova, me motrën time, me nënën time, me babën tim edhe edhe me nipin. Kemi qenë në festë e birrës. Po. Kemi qenë në festë e birrës. Kemi kemi konsumuar nja dy tre birra atje, se kunati im jeton në Gjermani dhe një herë në vit vjen këtu me motrën time. Edhe vajtëm frekuentuam festën. E qartë, në gusht që është festa e birrës Korça, mos gaboj. Po, po, si gjithë të tjerët. Vajtëm aty, e më thotë kunati, Valtera, do ikim në shtëpi, tha. Thash unë, ikni juve në shtëpi, thash, se unë unë do rri dhe pak. Jam i ri, do rri dhe pak, i thash, i ri. Ok, po rri dhe pak, i thash unë, juve meqë jeni të lodhur, shkoni në shtëpi, i thash unë. Kisha dhe ca shokë atje, u bashkova dhe me ata shokët. Thash unë, shkoni për, shkoni, juve do, unë do rri dhe pak, mirë, tha nëna. Mos ke merak, mirë mos ki merak. Biles motra më bleu dhe një telefon tjetër që ma kanë sekuestruar. Po. Kjo Gjermani. Po të doni merre verifikojeni në komisariati i Bilishtit, është telefoni tim atje, se ç'e kanë bërë një zot e di. E qartë, e çfarë ndodhi atë mbrëmje? Ti ishe në festën e birrës, konsumove alkool, u argëtove? Isha në festë, isha në festë e birrës, konsumova alkool, gati po tre birra. Po. Tre birra kështu, ça i thonë atyre me që mbushen kështu si thonë. Po. Nese. U ndenja deri nga ora 4 a 5 i mëngjesit në këtë festë, piva akoma më shumë bira, e pranoj që piva akoma më shumë bira. Në në kat në 5 a 6 nuk e di, jo në atë vend, në se vendi beshe mu në terminal i kishin ik fugonat që aty. E kam parasysh ku festohet, ku Po, organizohet festa e po, birrës në Korçë. po, Po, po. Edhe vinin në, në një vend tjetër vinin autobusat e, e secilit eh, qytet ose fshat. ishte zhvendosur terminali. Po, ishte zhvendosur. Edhe hypi unë. Po në Bilisht. Po ç'kërkoje në Po sa Bilisht? do, I vetëdijshëm që sa do do, vije te shtëpia e saj. i vetëdijshëm, shumë i vetëdijshëm, vërtet kisha konsumuar alkool, po mua alkooli më doli gjatë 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 gjithë kohës, gjatë gjithë natës, mua më doli alkooli. Isha, po jo shumë. Por në momentin që E kisha e kisha memorien, e kisha vetëdijen, e kisha llafosja tamam, isha tamam i rregullt. Valter, ë, në momentin që vendose t'i hipje autobusit dhe të shkoje në Bilisht, me çfarë motivi? Me çfarë motivi ja do ta tregoj unë tash. Se më vajti në një pikë që nuk nuk mbante më, nuk mbante më. Pse? Çka kishte Unë ndodhur? po unë i bënja bllok ajo atë adresë tjetër. Unë në qoftë se gjendet ajo gocë kush futur në nënë e vet, a në babë e vet, le të vi të ma thot në sy që unë hap një adresë tjetër, Valteri më bënte bllok, unë hap një adresë tjetër. Bile fuste dhe çuna të tjerë më kërcënonin në TikTok. Dhe ti vendose t'i shkoje te shtëpia e burrit dhe t'i thoshe mos më shqetëso më? Jo, unë i thash kështu. Takoj dy burra atje në fshat, njëri njëri nga këta burrat e kishte kshurik të plakun. Vjerrin, baban e Vjerrin. Nikos. Po. I thash, a po ma tregon pak shtëpinë, i thash të zotris, po, tha. Pse e do unë, tash nuk do t'i thesha për nuse, t'ja nxirrja namin. I thash e dua për pak për ca mobilje. Se babai ti merret me me mobilje kështu të përdorura antike, si qu, si quhen këto. Po. Edhe kështu kështu, i vajta në shtëpi të Okita, i thash, kam kam për të bizetuar diçka me ty, po nuk të njoh, tha, po do njihemi, i thash unë. Pe nga je nga Korça, si quhesh Valter Xhelilari, i thash unë. Më pa kështu, okej, tha. Vajtëm ke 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 një lokal aty në fshat, pivëm nga një birë, edhe i thash, o zotri, unë kam dy telefona, i thash. Pra, ishte vjerri i Po, zonjës. vjerri. Ti more vjerrin e saj dhe ule pive kafe. Po, pivëm, i thash, qa do pish? Tha, unë nuk pi kafe, tha, me që është, ishte shumë vapo deta, pivëm nga një birë. Edhe i thash, o zotri, unë kam dy telefona, i thash. Nusja juaj, ta, nusja juaj, thash unë, a quhet kështu po, tha. Thash unë, shikoj pak këto fotot, i thash unë. Thash unë, shikoj pak këto, okej, tha Valter. Thash, i qa kërkon nga mua, tha. Ke ardhur të më marrësh nusen, tha, o, qa, qa fleti, thash, si, si kam ardhur unë me të marrë nusen ty, thash unë. E mira ndër të mirave është që t'ja hiqni telefonin nga dora, i thash unë, se i bën edhe me mua, i bën edhe me të tjerët, sa të ta marr djalin tënd me qafë, i thash, po më mirë hiqani telefonin nga dora. Se edhe mua më bezdis, po edhe juve ka me ju fut në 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 telashe, thash. Po mos ja kem thënë kështu, unë përballem me ata, edhe përballem edhe me ligjin. Më kanë bërë edhe një akuzë shumë të rëndë që e ka rrëmbyer Valteri. Valteri ka qenë në burg. Valter, shumë e rëndë kjo që ke bërë, sinqerisht. Se nëse ti do doje të mirën asaj vajze, mund të vije te babai i saj dhe t'i tregoje këtë histori, por jo vjerrit. Po nuk ja dija babaj në Odeta, nuk ma tregonte emri e babaj. E kishte në Burrel babajn, ku t'ja gjinja babajn në Odeta. Por kjo nuk është forma e duhur, gjithsesi duhet të gjeje formën e duhur të shkëputeshe nga ajo vajzë, nëse vërtet i doje të mirën që ajo mos shkatërronte familjen, por jo t'i shkoje t'i takoje vjerrin e t'i thoshe nusja jote po bën këto veprime. Odeta po nuk ishte burri i saj, burri i saj vinte vinte gjoja punonte ande se unë i di tashi. Unë Po di shumë çfarë e shumë ndodhi? gjëra të tjera, po nuk nuk flas. Çfarë ndodhi më pas? Ndodhi ti shkove. Fole me Burri vajzën? vinte me burri vinte gjoja për të punuar, lozte kumar, vinte me femrat e tjera. Edhe priste ai nga nga nusja e vet që të rrinte e rregullt. E kuptoj. Çfarë ndodhi më pas Valter? Pasi konsumove atë kafe me vjehrrin e kësaj zonje? Konsumova, konsumova atë kafe, siç tha ai, pastaj u kthye ke shtëpia ime, tha që po bënte fjalë me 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 gocën time edhe me nipin tim. Nuk është e vërtetë. Ajo goca e atij më thirri vetë. O o çuni tha, o djali, a po vjen pak, më tha mua. Po i thashë, unë vij. U mblodhën e ca fshatarë aty, i vajta. Tha, si është problemi, tha, çfarë ka bërë nusja jonë, tha. Tamam, ajo e qetë, as bërtitëm, asgjë, pa le ça thotë ai. I thashë, unë ka bërë këtë, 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 është e vërtetë apo? Ja ku i ke telefonat, mirë, okej, tha, ti do qëndrosh këtu, më tha mua, do lajmërojmë kryetarin e e fshatit, këta e kishin kushuri, nuk e di, e kishin njeriun e tyre. Do vi policia, tha dhe do të sqarojmë me polici këto. Ok, i thashë, unë as kam bërë gjë, as ta kam prekur nusen e vllait, asgjë. Se po të ishte për ta prekur, unë i thesha kështu, ja në Bilisht, edhe hajde. Por vetë u përballe me atë? Me atë u përballa në oborr. Sa më pa mua u skuq e tëra. Dhe çfarë të tha? Çfarë më tha, më tha çfarë bën ti këtu, më tha. Dhe ti çfarë i the? Thashë, thashë ça bëj unë këtu apo ça bën ti, i thashë. Me me jetën time dhe me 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 dërgesat e tua, i thashë. A të a, a të lajmërova një ditë, i thashë që do të vi ke shtëpia. Që ndali ato biseda, ato me mua, ndali. A të a të thashë që do të vi. Këtu le të më vrasin, thashë unë. Vetëm vetëm ti nuk e di ndalu ndalu o gocë ndalu se e gabim. Unë në atë kohë kam prishur edhe një lidhje tjetër që e kisha familjarisht nga Himara ajo nuk e di më pa se isha dhe Më merrte telefon ku je ça dëgjojnë këto zhurma andej po këtë se merret vesh Odeta. Por, Valter, pas asaj nate që ti takove vjehrrin, kunatën e, e kësaj zonje që pate një lidhje disa mujore, pas disa ditëve vjen burri i saj, Niko, nga Greqia dhe ai të ka takuar ty. Jo. Nuk më ka takuar. Kurrë. Kam kam ndenjur këtu ke lagja ishte vapë. Kam ndenjur me pantolla të shkurta, siç jam tani që është ngrohtë këtu në dhomën time, pavarësisht se jashtë është ftohtë. Kam ndenjur te komshia, ule, ul, isha ul atje, po pija një cigare me telefon në dorë. Kur më vjen një mesazh i fshehtë. Përshëndetje, Valteri je ti? Po Valteri jam. Unë jam Nikoja, tha burri i filanes, tha, edhe më shavi pikë pikë pikë. I thashë unë burrat nuk shajnë, i thashë unë o vlla. Unë nusen nuk ta kam prekur, i thashë unë, megjithatë, ti shaj, unë nuk të shaj, i thashë. Unë përballem me atë, po ta kem sharë, Zoti ma marrtë hak, po ta kem sharë. Jo tha do të vras. Po mirë hajt më vri i thashë unë. Ti tha ke qenë tha në katredalja më tha, ma në katredalje qytetit. Po. Unë tha të kam pasur 10 metra afër tha edhe nuk të kam vrarë tha. E pse s'më ke vrarë o vlla i thashë unë. Në qoftë se ti mendon që unë kam faj, më vrisni o vlla i thashë unë. Pse nuk më vrave? Këto janë gjëra me zarar. Po normal që janë gjëra me zarar. Tha, po do vi dhe dita, tha, të të, të të vras, tha. Në mos sot, nesër, mbas nesër, mbas një viti, pra, ju, mbas dy viti. Ju nuk jeni takuar, po vetëm jeni shkruar me njëri tjetrin. Vetëm kemi çatuar, kaq. Ata të denoncuan në polici, me çfarë akuze? Më denoncuan atje, na erdhi në fshat, Na tha për nusen qit llafe, na thanë na thanë kështu, na thanë ashtu. Valla sikur unë kisha hyrë në shpinë e tyre me dhunë. E pra. Që unë shpinë e tyre, shpinë e tyre nuk e shkela fare me këmbë. Nuk e shkela fare me këmbë. Vetëm tek oborri keni qenë. Kështu nga larg. Ishte një derë prej hekuri, i hapën dy kanatat edhe galat mbi 20 metra larg. Nuk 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 shkel as në as në oborr. Por pas kësaj ngjarjes, çfarë ndodhi? Ti pate më komunikim me E, ky po më kërcënonte. Unë jo se kisha frikë, po kisha hallin e, e prindërve. Se të sëmurë Odeta janë nga nga 71 vjet, nga 72 vjet, e kupton? Binte telefoni cër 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 cër. Më kërcënonte. Më bënte bllok vet, ma hiqte prapë bllokun vet. Vajta në polici i thash, o vlla, ky njeri po më kërcënon. E, tha ti ai djali tha që të morën në Bilisht, po i thash unë për atë çështje. Ky po më kërcënon, i thash unë. Niko. Po ku ndodhet ky? Po për Niko. Burri Kam vajtur saj. vetë në polici. Po. Janë me shënime e me letra. Thash unë, ky po më kërcënon o vlla, i thash unë. E mori polici telefonin, e lexovi asnjë asnjë pikë, asnjë presje që unë ta kisha sharë, vetëm ai kishte sharë. Vërtet, tha, ti mos u shqetëso, tha, me këtë person do merremi neve. Edhe u ndal këtu, kaq. Ai vazhdonte kërcënimet, policia nuk u mor që të më ballafaqonte me të më ballafaqonte me mua, se ishte në Selanik. Le ça thot ai erdhi djali, erdhi djali, thot sa mori vesh këtë, erdhi djali, thot, jo, jo. Djali ka erdhur ka bërë ndihmën ekonomike, themi një ndihmë ekonomike. Valter, pasi ti shkove te shtëpia, atë natë, fole me vjehrrin, u përballe me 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 zonjën në fjalë, ajo të shkruajti më? Ku? Në rrjete sociale, aty ku ju flisnit. Ku kur u mbyll si histori që Jo, që pas ndodhi kjo? pas asaj nate që ti i vajte në shtëpi, të shkruajti? Mbas asaj nate që më që i vajta në shtëpi, më shkruajti dhe dy herë, më shkruajti dhe dy herë, më shkruajti dhe dy herë. Që besoj të ka thënë që pse e bëre këtë gjë. Pse ma bëre këtë, tha. Thash unë, po ti pse ma bëre atë gjë, i thash unë. Më të kisha nevojë me, me më dërgu ti foto intime, se ça bën ti në tualet. A, a, a je normal, i thash, je 28 vjet goci, i thash. Në vend, në vend të t'i përkushtohesh fëmijës, po merresh me budalliqe. Arrinte sa të më bënte edhe xheloz. Tash të bëhem unë xheloz për atë që që nuk e desha, ça lidhje ka kjo? Jo, jo po flas me me një tjetër në TikTok, jo kam një ofertë tjetër, jo kam këtë, jo kam atë. Ja tani do hy me këtë, po ik hy me këtë duash i thash ça më ngatërron mua, kam hallet e mia, kam problemet e mia. Tash ata më akuzojnë mua dita, tash mua Më vjen edhe zor nga njerëzit, për zotin. Se nuk jam ndonjë djalë që i kam i kam rënë kujt në qafë. Valter. T'i kem shkel në në familje ose ku ta di unë. Më kanë bërë një akuzë shumë të rëndë që ja kam marrë nusen. Ku e kam nusen o vlla? Mi Ku e mirë, kam është jeta nusen? jote. Valter, unë dua të të them që çifti është ndarë me divorc dhe sot Okej. janë në një luftë për kujdestarinë e fëmijës. Tash unë, po, luftë për Ajo është kujdestarinë e çështja e fëmijës, tyre, i mos e përket gjen ke Valteri, le ta gjen ke gjykata dhe te Po po, nuk ka lidhje me ty, nuk ka lidhje me ty. Kur Niko ka qenë këtu në live me mua, ka treguar historinë e jetës së tij dhe ka treguar dhe tradhtinë e bashkëshortes, ku padyshim ka dalë dhe emri juaj. Por çështja në atë live ishte për fëmijën më së shumti se sa për tradhtinë sepse ata e kanë mbyllur martesën, i kanë thënë fund gjithçkaje. Por nëse se ti më the pak më parë që unë dua të përballem, ke një mesazh që do t'i përçosh Nikos? Se Nikoa i ndjek live-et e mia. Kam një për kam një mesazh që do t'i do t'i them Nikos, e do ta dëgjosh edhe vetë se unë di shumë, nuk di pak, di shumë. Unë falje e kam kërkuar. Unë falje e kam kërkuar. Që në telefonatat që më shante unë falje e kam kërkuar. Falje du, duhet të më kërkojë ai, ai dhe i ati. Unë Odeta kam qenë në burg, kam dalë më datën një, më datën 29. Pse keni qenë në burg ju? Po kam qenë në burg që godita një bankë, atë që e dha dhe televizori, Raiffeisen Bank. Pse ti je ai që ke tentuar të vjedhësh bankën? Po unë jam. Valter. Po nuk jam unë ndonjë, nuk jam unë ndonjë do kudo, do si do. Do rri unë do merrem me Nikon, pasha Allah, unë do rri do merrem me Nikon, kam qind, qind probleme, bëra një, bëra një vit burg, bëra. Valter. Më dati një... Mos më thuaj nuk jam kush do, kush do, që ke më keq. Valter. Si më keq? Ke tentuar të vjedhësh një bankë. Quhesh hajdut. Po, po mirë më quajnë hajdut. Quhesh njeri i rrezikshëm. Kështu quhesh. Nuk, po nuk, po mirë më quajnë, okej. Unë nuk se e vodha, tentova. Po pra, po, po, dhe bëre një vit burg. Nëse do arrije, do e vidhje, po ç'i ke këto mendime të çmendura? Po jo pa do rri do merrem, unë kam qind probleme tashi do rri do merrem edhe me Niko. Më përmend edhe emrin Nikoja mua. Valter, mirë, do ta lëmë historinë e Nikos, po, sepse Nikoa e ka mbyllur këtë histori. Ça t'i bëj unë, ça t'i bëj unë Nikos tash Odeta, t'i, t'i kërkoj dësh, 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 dëmshpërblim që më tha ai. Të jap një këshillë? Ma ka, si thonë, ma ka ashtu Prishur imazhin. Valter, do më dëgjosh pak të lutem? Racist. Ça t'i bëj, t'i kërkoj dëmshpërblim, ça t'i bëj? Do më dëgjosh pak? Po. Atëherë, dua të të shpjegoj që çifti është ndarë. Dhe sot ata nuk kanë më lidhje me ty. Zonja në fjalë është martuar me një person tjetër, Niko është në luftë me drejtësinë, kërkon të marrë kujdestarinë e djalit dhe nuk kanë lidhje më me ty, ka qenë një e shkuar, një marrëdhënie ça keni patur, një lidhje që përfundoi pas 4 muajve edhe kaq. Por ajo që të jap unë këshillë është, ke dalë nga burgu dhe uroj të kesh marrë një mësim të mirë. Uroj që emrin tënd mos ta lexoj prapë në media për lajme jo të mira. Uroj. Odeta, po, më fal që të ndërpreva fjalën. Po. Uroj që të bëhesh një njeri i mirë, i devotshëm dhe paranë ta fitosh me djersë dhe jo duke vjedhur banka. Odeta, Unë mësimin e kam marrë, atë që atë që atë që gabova, atë që bëra ishte e gabuar, detyrimin ndaj shtetit e kam larë. E qartë, ke dalë nga burgu, je i lirë dhe je sot mua, me mua në këtë live, por më vjen mirë po, që dëgjoj që e ka marrë mësimin dhe ka mësuar. Ka shumë faleminderit për këshillat që po më jep. Po Meqë ti po thua ajo është martuar me një burrë tjetër, a ku ta di unë. Po, jeta vazhdon. Jeta vazhdon, le të jetë martuar, të të jetë e lumtur, të të jetë, po të paktën t'ia japi djalin, se djalin s'e ka bërë me atë tjetrin, e ka bërë me, me Niko. A, ti po i thoj një, po i jep një mesazh asaj. Po po pra po i jap një mesazh, le t'ia japi djalin se është gjynah. Po. Unë baba jam vetë. Ata t'i zgjidhin vetë probleme dhe gjykata do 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 japi më të mirën, e sigurt. Po të paktën t'ia jap djalin me mua ça kishin që ma përmendën emrin atje. Valter, më the jam baba i një djali. Sa vjeç e kishe djalin dhe një herë të lutem? 21 vjeç. 21 vjeç, je divorcuar? Po po, jam jam i divorcuar, këtu e 13 vjeç. Ke kontakte me djalin? Kontakte me djalin kam, po. Dhe më vjen mirë. Unë të uroj fat, lumturi, të uroj shumë të mira të kesh në jetë, uroj të mendosh pozitivisht, Të mendosh gjëra pozitive dhe mos gabosh më. Më vjen mirë që reagove sot në këtë live, tregove versionin tënd, por më vjen mirë që në fund dëgjova nga një person që sapo ka dalë nga qelia nga burgu që mora mësimet e duhura dhe nuk do gaboj më. Dhe uroj që kjo gjë të ndodhi te ty. Po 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 pra Odeta të lutem a shumë faleminderit për këshillat po desha një një përballje kështu mo nga Skype nga Skype ose me atë Nikon për zotin. Po pra, atëherë mund t'ia thuash Nikos këtë gjë. Niko, në qoftë se më dëgjon, dua një përballje me ty si burrat, ma ke përmendur emrin, edhe unë dua një një përballje me ty si burrat, të të kërkoj falje, Edhe të më kërkosh falje, kaq. Edhe t'i sqarojmë kush ka qenë në gabim, keni qenë juve apo kam qenë unë? Unë mendoj që Po të ketë. Edhe unë kam qenë në faj. Po pra unë mendoj që gjitha palët kanë fajet e tyre për t'i mbajtur. Mirë, jam e sigurt që Niko do reagojë, do më do më shkruajë, do më telefonojë se e ka numrin tim. Ne do mbetemi bashkë në kontakt Valter dhe të përshëndes nga Tirana. Edhe unë të përshëndes nga Korça. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por nëse keni një eksperiencë të bukur për të ndarë, mund të më shkruani dhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite live ora 10 jam me ju me këto histori reale, histori të vërteta. Ndonjëherë ju i quani telenovela, por ja, telenovelat lindin nga historitë njerëzore. Mirë, faleminderit, takohemi nesër.